Falle, do di kërkoj falje për sa shumë jam i detyruar t'ju mungoj, dhe pa tjetër nëse Linda dhe 12 përballojnë dhe kuptojnë më mirë kur vjen puna tek më i vogli, aty falja është edhe më e madhe. Rovena. Rovena, ti asnjëherë nuk dëgjohesh kur merr fjalën. Hape mikrofonin. Zotë Kryeministër, lutem. Jo, mos më lutë.